Kryeministri Sali Berisha përshëndeti vendimin e Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave me Shqipërinë, duke cilësuar atë si arritjen më të madhe për lirinë dhe dinjitetin e qytetarëve shqiptar pas rënjes së perdes së hekurt. Në një konferencë poshtë, pasi ministrat e drejtësisë dhe ministrat e brendshëm të Bashkimit Evropian votuan pro lëvizjes pa viza të qytetarëve shqiptar, Berisha u shpreh se ky vendim është turimi më i përsëritur që kombet e Europës ju dërgojnë qytetarëve shqiptar në 20 vjetorin e shenjës së murit të Berlinit të Tiranë, themelimit pluralizmit, themelimit të forcës së parë politike opozitare të vendit që do shndrojnë dhe lokomotivin e integrimit të ti. Ky vendim vjen si një shpërblim i madh për sakrificat tona mbi njerëzore, për liri dhe dignitet. Asnjë kohë, asnjë shoqëri, asnjë qytetar i hapësirës europiane, kontinentit europian dhe më gjërë, nuk ka vujtur, nuk ka përjetuar errësirën e izolimit më të thellë, por dhe poshtrimin e tij. Ne jemi të vetmit që do shënonim në vitit 90 eksodat më biblike me shenjën e perdës së hekurt, por jemi vetëm që numrojmë në dhjetra e dhjetra të ri, të rënë në kufi nga janari i vitit 90, gjerë në dhjetorin e ti. Është një moment për të shprehur ne nderimin më të madh ndaj martirëve të lëvizjes së lirë, por ndaj viktimave të shumta në ujrat e Otrantos apo malet e vendit për të kaluar për shkak të mungesës së një vize. Ky vendim para së gjithash dhe mbi të gjitha është vendim besimi. Ndaj këtij vendi, ndaj këtyre qytetarëve, ndaj kësaj shoqërie. Por ky vendim është kartolina më e bukur e jetës qytetar shqiptar malli për festat e fundvitit, për Krishtlindjet dhe vitin e ri. Nga kombet e qytetëruara europiane, ne do të festojmë këto festa më të gëzuar se asnjëherë në historinë tonë. Shefi i qeverisë siguroi vendet e Bashkimit Evropian se prej lëvizjes së lirë të shqiptarëve nuk do të krijohen probleme apo do të shkelen rregullat e komunitetit. Berisha theksoi se vendimi erdhi pas përmbushjes së një sër reformave, luftimit të krimit dhe korrupsionit, zgjedhjeve të 2009-s, forcimit të kufive si dhe pajisjes së qytetarëve me kartat e identitetit dhe pasaportat biometrike. Vendimi i Bashkimit Evropian për lëvizjen pa viza të qytetarëve shqiptar në 28 vende të Unionit u përshëndet nga presidenti Bamir Topi dhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Presidenti Topi e cilësoi heqjen e vizave si ngjarjen e tretë më të rëndësishme pas pavarësisë dhe rënjes së komunizmit. Ai bëri thirrje politikës shqiptare për më shumë dialog e mirëkuptim dhe të punojë për integrimin e plotë të vendit në Bashkimin Evropian. Për kryesocialistin Rama, vendimi i Bashkimit Evropian shembi muret e vizave për të gjithë qytetarët. Është ora për të gëzuar dhe për të lënë pas polemika dhe replikat, tha Rama në një konferencë poshtë.